Përshëndetje, jemi prej emisionin 05 televizionit Festina. E kam një pytje në rase përgjigjen e sakt, keni shpërblem prej Gold VIP Taxi, i cili edhe mundëson realizimin emisionin 05. Pytja që kam zgjedhë dhe është, so kontinente janë që fillojnë me shënën A? Po, em në kompletet dhe basë dhe A grëuni, A gimi. Kontinente, kontinente. Po, kontinente ty bëndi, fa basë, në falë. Ok, në regullë. Për me Gjermen A, ko, kontinent nuk vëdi, sa e të kontinente? Janë 6 kontinente, pja u tregoj, janë Azia, Afrika, Amerika Veriore, Amerika Jugore, Antarktida edhe Australia. Po se së përgjigje? Ka e të më kërgjë. Ok, në regull. Ka në regull. Falendere shumë, ishte knaci.